Spak dërgon në Gjyq Thoma Gëllçin. Spak ka dërguar në Gjyq ish drejtori në përgjithshëm të radio televizionit publik shqiptar Thoma Gëllçin, dikur banor I Michiganit, për akuzën e shpërdorimit të detyrës, të pandehur për shkelit të barazis në tenda u morën antarët e Komisionit Vlerësimit të Ofertave, edhe Julian Tapia, Alban Malaveci dhe Ervin Murja. Kujtojmë se Gëllçi është I arrestuar prej disa muajsh për abuzim në një tender me vlerë 87 milion lekësh që ishte planifikuar për blerjen e pajisjeve për kanalin televiziv RTS Agro. Thoma Gëllçi akuzohet për veprën penale shpërdorimi detyrës, ndërsa antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave për shkeljet barazis në tendera apo ankande publike.